Përbërja e ujit. Në qoftë se e vrem ujin e pastër me sy, me zmadhues ose me mikroskop, nuk mund të dalojmë përbërësit e ti. Për të vrejtur se uji është substancë e përbërë, e bëjmë analizën e ti duke e zbërthyrë me rrymë elektrike, pra duke e bërë elektrolizën me rrym, me qëras uji do të zbërthejet në elementet përbërësit të ti në hidrogen dhe në oksigen. Si pas këti reakcioni, pra mund të shkruajmë kështu se uji, gjatë zbërthimit, gjithësisht gjatë procesit të elektrolizës, unë të shkruem këtu elektrolizë, do të zbërthejet në hidrogen dhe në oksigen. Do të brazojmë reakcionin, këtu kemi 2 atome oksigen, këtu kemi vetëm një, duhet të barazot këtu një dysh, dhe këtu të hidrogeni një dysh. Ta një kemi 4 atome hidrogen, 2 oksigen, 2 oksigen, 4 hidrogen. Për këtu do të mësomi më vonë, por në bas të elektrolizës të ujit, po shifet se fitohen dy vullime hidrogen më shumë se sa oksigen për procesin e elektrolizës e si zhvillohet do të shohim në vazhdim eksperimentin për elektrolizën e ujit. Ky është aparati për elektrolizën e ujit, i cili përbëhet nga dy gypa të qelqit dhe dy elektroda të cilat do të shohim se lidhen për burimin e rrymës një kahore, Pra elektroda që gjënë të livëra, lëshohet rrëma dhe me njerët dhe të të bëj elektroliza e ujit. Të elektroda negative dhe të lirohet hidrogenit, të elektroda pozitive dhe të lirohet oksigenit dhe dhe të shomi se të elektroda negative dhe të lirohet gaz dyher më shumë se të elektroda pozitive. Pra hidrogenit dhe të lirohet në dy vullime më shumë se sa oksigeni tani do t'i mbledhim gazrat dhe do t'i testojmë në këte provet do t'a mbledhim hidrogenin, do t'a ruajmë për testim dhe mandej do t'a mbledhim edhe oksigenin në këtë elektrodën që është liruar këtu dhe atë do t'a testojmë dhe do t'i shohim vetit e këtyre dy gazrave që lirohen gjatë elektrolizës së ujit. Tani do t'a testojmë hidrogenin, do t'a ndezim, dhe do të ndëgjëm një përcitje të lehet. Tani do të testojmë edhe vetit e oksigenit, do të ndezim një shkop, ma ndaj do të afikim atë shkopin dhe do të afusim në te, do të shumë se do të ndezet të rishtas dhe do të shumë se oksigeni është gaz i cilin dimon djegjen.